Bashkia e Devollit në bashkëpunim me Republikën Slovene është duke projektuar procesin e kapsulimit të mbetjeve tek fusha aktuale e grumbullimit të tyre. Pas miratimit të fondit të financimit për këtë proces, me një vlerë prej rreth 300.000 eurosh, që do të jetë një bashkëfinancim mes këtyre dy vendeve, do të nis puna për rehabilitimin e kësaj sipërfaqeje të ndodhur në pjesën e sipërme të qytetit të Bilishtit. Sipas shefit të kabinetit në Bashkinë e Devollit Altin Hoxha, kjo fushë ishte kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për banorët për shkak të ndotjes që shkaktonte në ambientin përreth, por me kapsulimin e saj, ky shqetësim do të marrë zgjidhje dhe për vetë faktin sepse tashmë mbetjet urbane do të depozitohen në stacionin e transferimit të mbetjeve të ngurta që pritet të nisë nga puna brenda këtij viti. Kapsulimi i mbetjeve është në fazën e projektimit tani për tani. Ne trashëguam një fushë mbetjes shumë në një gjendje shumë të keqe në kuptimin e asaj, sepse të gjitha mbetjet përreth një vit fillon të hidheshin atje dhe në kuptimin e mjedisit, ajo ishte një gjë që duhet të ndryrë, duhet të investuar që kjo mbetje, që kjo fushë të sistemohet, të kapsulohet, sipas të gjithë parametrave të Bashkimit Evropian, dhe për të arsyen me në bashkëpunim me një fondacion sloven, jemi në fazën e projektimit tani. Domethënë, vlera e investimit është rreth 300.000 euro, dhe ne jemi pjesëmarrës 50-50. Ne Bashkia e Devollit do të financojë 150.000 euro dhe Fondacioni Sloven do të financojë 50% të shumës. Me përfundimin e kapsulimit të mbetjeve në këtë zonë, Hoxha shton se do të ndërhyet për gjelbërimin e saj.